Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Mihrije Braha është shumë aktive në rrjetet sociale. Ajo I qëndron besnike fansove të saj duke ju sjellë fotografi dhe video, pothuajse çdo ditë. Së fundmi këngëtare është faqe nebore veshur me shumë stil, e kombinuar me ngjyrën e zezë dhe të kaltër, këngëtare duke si një vajzë e re, nuk mungoi dhe buzëqeshja që e karakterizon këngëtaren gjithmonë.